Emri i kreut aktual të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shqiptare, Bajram Bega, i përposin e presidentit të Republikës, ka ndezur debatin politik në vend. Partia Demokratike e ndarë në dy qëndrime, ku deputeti Enkeled Alibej, pasi mori pjesë në bisedimet për emrin e presidentit, ka vendosur të bojkotoj seancën e sështunës për votimin e ti. Nga ana tjetër, Sali Berisha ka konfirmuar pjesëmarrjen me votën kundër për kandidaturën e presidentit, duke e cilësuar një ditë më parë si kukull të Ramës. Por emri Bajram Bega i dal mbrëmjen e së premtes ka sjellë reagimin e ashpër të liderit demokrat Sali Berisha, ku në një status në faqen e tij në Facebook e ka cilësuar zgjedhjen e tij si akt antikushtetues dhe precedent tepër të rrezikshëm për vendin dhe demokracinë. Sipas Berishës, zgjedhja e një ushtaraku aktiv në poste publike është shkelje flagrante e ligjit dhe kushtetutës së Shqipërisë, duke u referuar pikërisht nenit 167 të saj, ku thuhet se ushtarakët e shërbimit aktiv nuk mund të zgjidhen ose të emërohen në detyra të tjera shtetërore dhe as të marrin pjesë në parti ose në veprimtari politike. Mëtej Berisha shkruan se dënon këtë akt si dëshmi flagrante e kapjes së shtetit dhe kushtetutës nga një organizatë kriminale me në krye Edi Ramën, që nuk ka interesa të tjera përveç vjedhjes dhe plaçkitjes së qytetarëve. Kreu i Partisë Demokratike e mbyll postimin e tij me një thirrje të drejtuar presidentit aktual, Ilir Meta, për të mos lejuar atë çka e quajnë dhunim flagrante te të rrezikshëm të kushtetutës së vendit. Nga ana tjetër, Bajram Bega ka depozituar dorëheqjen e tij si shefi shtabit të përgjithshëm të ushtrisë pranë institucionit të presidentit, por vizita zyrtare e këtij të fundit në Turqi mund të çojë në dështimin e raundit të parafundit për votimin e tij. Në pritje të kthimit të tij nga Turqia, zëdhënësi i presidentit Tedi Blushi bën me dije se Ilir Meta ka zhvilluar një bisedë telefonike me ministrin e mbrojtjes Niko Peleshi dhe po ndjek me vëmendje procedurën për zgjedhjen e emrit të Bajram Begaj si president, duke respektuar çdo vendim të kuvendit të shprehur me votë.